Ndërkombëtarët kanë intensifikuar përpjekjet e tyre për zgjidhjen e situatës së trazuar të krijuar në veri të Kosovës, ku serbët lokal kundërshtojnë hyrjen në godinat komunale të kryetarëve të rinj shqiptar që dolën nga zgjedhjet e prillit. I dërguari amerikan për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar dhe ai i BE-s për dialogun Kosov-Serbi Miroslav Lajçak ka shkuar në Prishtinë për të paraqitur propozimet e ndërkombëtarëve për t'i dhënë fund trazirave. Fillimisht ata zhvilluan një takim të hënën në mbrëmje me kryeministrin Albin Kurti, pas të cilit Lajçak theksoi se faktori ndërkombëtar është i bashkuar në propozimet e paraqitura. Together with my colleague and friend Gabriel. Së bashku me kolegun dhe mikun tim Gabriel kemi paraqitur propozime në emër të komunitetit ndërkombëtar që përmbajnë tre elementë. I pari është tensionimi i situatës në terren, i dyti zgjedhje të reja dhe të shpejta në veri dhe i treti kthimi në dialogun për normalizimin e marrëdhënieve. Escobar ndërkohë theksoi se Shtetet e Bashkuara janë mbështetësi më i madh i Kosovës, prandaj kërkojnë nga autoritetet e Kosovës që të dëgjojnë kërkesat e tyre. Duam më të mirën për Kosovën. Ne dëshirojmë që Kosova të arritë të gjitha aspiratat e saj. Jemi mbështetësi më i madh i sigurisë, pavarësisë, sovranitetit dhe integritetit tuaj territorial. Gjithçka që kërkoj është që të dëgjohemi, që kërkesa jonë të dëgjohet. Në një intervistë për gazetën gjermane Die Presse, Escobar theksoi se qeveria e Kosovës nuk duhet të detyrojë kryetarët shqiptar në veri të shkojnë nëpër zyrat komunale, të cilat janë simbolike për serbët. Udhëheqja e Serbisë nga ana tjetër duhet të dëgjojë mesazhin e qartë se dhuna nuk do të tolerohet, theksoi më tej Escobar. Shqetësimin për situatën në veri, si dhe ripërsëritjen e tre kërkesave të ndërkombëtarëve drejtuar Kurtit Lajçak, e ripërsëriti edhe përmes një postimi në Twitter publikuar mëngjesin e kësaj të martë. Dy të dërguarit janë takuar me presidenten Osmani, si dhe krerët e partive opozitare.